Nga takimi me sekretarin amerikan të shtetit Anthony Blinken në Washington, kryeministri Rama thotë se mori mbështetjen e plot për nismën Ballkani i hapur. Kemi folur për Ballkanin e hapur dhe mbështetja është 100%. Në deklaratën e Ramës është e paqartë nëse SBA-t ka ndryshuar qëndrim. Deri më tani, Departamenti Amerikan i Shtetit është deklaruar zyrtarisht për një Ballkan të hapur gjithë përfshirës, pra me pjesëmarrjen e të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe jo vetëm mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Në muajt në vijim do të kemi gjëra të reja në Ballkanin e hapur. Me marrjen e presidencës së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara nga qershori i këtij viti deri në dhjetorin e 2023-shit, në agjendën e Shqipërisë do të jetë edhe Kosova. Ne po i përgatisim dhe me shumë kujdes do të shohim si mund t'i vendosim në tryezë. Kemi diskutuar edhe me sekretarin nevojën për thellimin e dialogut me Serbisë dhe Kosovës. Për zhvillimet politike në Shqipëri me një ish kryeministër të shpallur nën grata që kërkon të rikthehet në krye të Partisë Demokratike, Edi Rama ritheksoi se në këtë vendimarrje të Departamentit Amerikan të Shtetit ai nuk ka asnjë kontribut. Shpallja nën grata e Sari Berishës është merit 100% e Sari Berishës. Të thuash që qeveria e Shtetit Bashkuar mund të influencohet nga faktorët e jashtëm, do të thotë akuzosh Shtetet Bashkuara se janë një shtet pa dignitet dhe se kanë një qeveri që korruptohet për qëllime të tretëve. Këto janë vendime të cilat merren me procese të mirë përcaktuara dhe nuk kanë as lidhje me faktorët jashtë. Me afrimin e zgjedhjeve të pjesëshme vendore, Edi Rama të kundërshtari i tij Lulzim Basha sheh humbësin përsëritës, ndërsa nuk ka asnjë parashikim për fatin e Ilir Metës. Lulzim Basha nuk fiton dot asgjë. Kështu si çka humbur gjithmonë do t'i qëndroj besnik profilit vet që është tumbas përsëri. Mendoj që është koha që të lidhë gjatë shtetuese fjala dhe mundësia që të vendosi në vend nderin e në përkëmbur të kushtetutës. Në mbyllje të vizitës dhe takimit më të rëndësishëm në Washington me sekretarin amerikan të shtetit Anthony Blinken, kryeministri rikonfirmoi qëndrimin pro SBA-s dhe NATO-s për çështjen Ukraina.